sì, qua c'è Hera da mondo Ikin. Hera da mondo Ikin, ma sai che di sangue. Te dico impara a me. Non credo che sia. Ti pago un visto, ma. Ah? Sto da Ikin. Ti gjë e mirë që duhet bësh është fokusosh te vetja jote, mos harro qëllimin dhe lëri njerëzit e tjerë, le të jetë. Punë e madhe fort. Ti do të fitosh, fito, kaq. Kush do jetë pas teje nuk ka rëndësi. Na lërë ne që duam të mundohemi. Mos u merr më të ngresh njëri, mos u merr më debate, asgjë. Kanë rritë shumë pak ditë, më thara. E kja ty finale. Të jo. Ku le dhënë digital. Ka ish largje. Të jo, shumë janë për. Më duke në pak një shumë. E di, sa më shumë më afrojt fundi. Sa më shumë afrojt fundi duke të edhe më si kur më nga dalet së në koha. Në më garis dheri me do të dy. Se më sa më nga dyshi, më dalin katër finalistët. Dhej me 6. Dhej me datë 2 për më shku në finale. A dhe zite një ditë janë. Po pra në kjo është ti... Fix 3, jo. Mos ndryshot, ti kote e fundit e hoqe fjallorin. Mos u merë me qa thonë tjerët. Jo mëja, jo. Lëri këto. Ikën këto nga ty. I ke përdorë në fillim, mos këthe prapë. Mëja kuj. Hë? Mëja. Aha. Mëja është. Po është me. Unë voli degën kërë më thalë ditë, që jamë, po kërë më ditë, të në tuje prapë, po kërë më ditë, ja, ja, mirë tuje prapë. Po rrimë. Po shë, ato është, ajo dhe vëta parë. Po rrimë, arë që ke, pëse bje, ti nuk bje, ti e bën vetë, po mos e bëjë. Kërë bënë me. I bënë një vëzitë. Vëzitë, vëzitë. Pitani duhet të lësh gjithë më rrenë me ty, edhe ti ti jesh në të rezinë të ndë. Kjo gjë në fillon sonte. Po mere që të tërë me lullën të ndë. Jo, e ka lullja vete. Jo, është. A, e vuri da i druqë, këta që pasha të druqë, këta që mësë është e jetë. Si një liku shpa kopju, më dhe fitu usat. Kjo është, kjo dhe të bëti të ndijesh i qetë.